seen a lot of change. Mirë mëgjesi, unë sa po kam dalë nga shtëpia që nga një ditë shumë e bukur me diell, me cicëri mazoq dhe mua kjo koha më motivon shumë. Nuk e di për ju, po për mua ditët me diell janë shumë motivuese. Sot do të ndaj me ju një nga ditët e mia ku unë ushqem shëndetshëm. Pra, disa kohë e kisha prishur regjimin ushqimor dhe e pash që kilet sa vinin dhe shtoheshin. Kështu që ishte një gabim shumë i madh, por të gjithë jemi njerëz, të gjithë kemi ndonjëra tonepse që na hahet gjithçka. Por gjithsesi, tani do ta marr shumë seriozisht. Nëse doni të më bashkoheni dhe të motivohemi së bashku, mund të ndiqni video time, do ke edhe video të tjera dhe kështu ju do të motivoheni me mua dhe unë me ju, sepse edhe unë po mos ishit ju, nuk do motivohesha dhe të bëja këto video. Atëherë unë nuk jam dietologe, por unë di që të ushqehesh shëndetshëm bën shumë mirë për organizmin, për lëkurën, por pse jo të mbajmë dhe trupin në formë edhe të kemi linja sa më të bukura. Kështu që nëse doni të më bashkojeni, jemi këtu së bashku. Si fillim duat ju them që mëngjesin e kam nisur me një kafe. Kjo kafja është dekafeinato. Kafe nuk e pi me sheqer. Ky është një nga kushtet kryesore që sheqerin ta eliminojmë fare në këto ditët që ne duam vërtet të mbajmë regjim edhe të heqim kilet. Kështu që sheqerin unë e marr nga frutat, e marr nga ushqimet e tjera që është një sheqer i domosdoshëm dhe i shëndetshëm. Gjithashtu i kam hedhur dhe pak qumësht, pra qumshin mund ta përdorim. Janë disa që thonë qumshi të shëndosh mos e pi, e shumë të tjerë bla bla bla, por dua t'ju them që qumshi, uji apo nuk e di çfarë, nuk ju shëndosh. Përkundrazi, qumshi ka proteina dhe bën shumë mirë. Normalisht duhet ta pim në sasinë e duhur, se nuk po them të pim 1 litër qumësht në ditë, por të paktën një gotë qumësht bën shumë mirë. Mos u bëni shumë të fiksuar, nuk e ha këtë se më shëndosh, nuk e pi atë se më shëndosh. Thjesht është një gjë që do vetëm vullnet dhe motiv. Pra thjesht ne nuk do ham sheqer, nuk do ham shumë brumra dhe do eliminojmë sa më shumë pijet me gaz. Pra nuk është ndonjë shkencë. Është një gjë shumë e thjeshtë, nëse doni të më ndiqni, shikoni videot e mia dhe pse jo dhe ju si shumë vajza dhe gra të tjera, të do besoheni, sepse shumë mesazhe më vijnë që jeni të lumtura që keni ndjekur videot e mia, që jeni motivuar dhe më dërgoni edhe foto peshën tuaj sa keni qenë dhe sa jeni bërë dhe jam shumë e lumtur për këtë. Unë po vazhdoj të bëj një ecje. Ndërkohë që po bëj ecjen, po bisedoj pak me ju, mos harroni që ecja është shumë e rëndësishme. Në qoftë se nuk keni një aktivitet fizik ose nuk shkoni në palestër, nuk ju pengon asgjë që të bëni ecje. Nuk ka rëndësi me kë dilni, ja unë për shembull tani po dal vet, mund të ecni gjysmë ore, mund të ecni një orë. Më besoni që do i bësh shumë mirë trupit tuaj, por gjithashtu bën shumë mirë edhe për shëndetin. Por pse jo, ndihemi mirë edhe vet, ndihemi si më të çliruar, si me më shumë energji, të paktën kështu ndihem unë shumë energjike. Kështu që provojeni dhe këtë gjë ta bëni, mund të vini kufje, të dëgjoni muzikë, të bëni ecje, të pini kafe si unë dhe nëse i bëni këto mund të më dërgoni një foto që ja jona dhe unë po ecë dhe unë po motivohem. Kështu që ju pres në inboxin tim në Instagram e Jona Viz Vlogs të shikoj se sa vajza mund të jenë motivuar nga videoja ime për të bërë ecje dhe pse jo për të ngrënë shëndetshëm. Ecjen po thuaj se e përfundova, tani do të ha mëngjesin dhe do ju tregoj dhe ju se çfarë do të konsumoj. Doja që të mos lodhesha për mëngjesin, kështu që nuk gatova, nuk bëra diçka, por mora një banane në supermarket, edhe një qumësh. Qumshin e marr gjithmonë këtë që lexon bio, pasi më duket sikur është më cilësor. Është dhe i ftohtë dhe super i shijshëm. Ndërkohë që do ha dhe këtë bananën. Bananet nuk ishin shumë të verdha, mund ta shikoni, ishin si jeshile, por gjeta të verdhën më të mirë të mundshme dhe më bëftë mirë. Banania është nga frutat që ka shumë sheqer, por normalisht ky sheqer nuk të shëndosh nëse ne ham vetëm një banane, përkundrazi, ne marrim të gjitha benefitet që ka banania, kështu që do t'ju rekomandoja që edhe ju të hanit një frut në mëngjes dhe banania mbaroj. Tani dua t'ju tregoj pak se çfarë kam në çantën time në momentin që unë dal për ecje. Atëherë është uji, unë kam pir pak, por do vazhdoj të pi sërish. Mos harroni të pini 2-3 litra ujë në ditë sepse ju hidraton, ju bën shumë mirë edhe për organizmin, edhe për lëkurën. Trupi jon ka nevojë për shumë ujë, kështu që mos harroni që të pini. Gjithashtu kam dhe këto vitaminat, janë multivitamina. Përmbajnë vitamin D, E, C, B6, B12, acid folik, biotin, të gjitha bëjnë shumë mirë për lëkurën, për flokët, por edhe për imunitetin tonë, kështu që një të tillë në ditë, unë e pi, janë thjesht vitamina në formë haripoje, unë do t'ja u tregoj tani, janë kështu, i ka marrë me shilullë shtrydhje, limoni dhe molle. Pra, këtu janë të gjitha përshkrimet e shijeve, kishte edhe me shije të tjera, por unë kështu i përcjolla.
Kaq për sa i përket mëngjesit tim, ne do të shihemi sërish në drek, ndërkohë që tani më duhet të ik. Tani gati për të përgatitur drekën, jam në kuzhinë dhe po ju tregoj se çfarë do gatuaj. Për drek mendova që të bëj peshk, janë këto filetot e peshkut. Unë tani do t'i marinoj, do t'i bëj me pak kryp, pak piper të zi dhe vaj ulliri dhe më pas do t'i fut në furrë për t'i pjekur. Kjo mënyrë të gatuarit të peshkut është më e shëndetshme dhe më e thjeshta. I hedhim peshkut kryp, normalisht nga të dyja anët. Gjithashtu edhe piperin e zi. Shumë pak. Dhe gjithashtu nuk duhet të mungoj vaj ullirit. Mënyrë më të thjeshtë se kjo nuk ka. Marim tavën, i vëm një letër pjekjeje dhe këtu do të vendosim peshkun. Tani thjesht e futim në pjekje dhe kaq. Ndërkohë që peshku po piqet dhe shpia po vjen njërë shumë të mirë, kam menduar të bëj dhe një sallatë që ta shoqëroj pra peshkun dhe kam marrë një sallatë iceberg, ju mund të merrni sallatë marule, mund të merrni rukol, pra një sallatë jeshile. Gjithashtu do të shtoj edhe finok, edhe këto qepkat e njoma që i kam shumë qejf dhe pa ambur kohë po e përgatis. Sallatën e kam larë, e kam grirë dhe tani po jetë pak kryp, vaj ulliri dhe shumë pak aceto balsamik. Kjo pra është sallata, kam vënë dhe një copë limon, tani po servirim dhe peshkun. Pjata është gati, kjo është një pjatë me shumë vlera ushqimore, kështu që unë ju sugjeroj ta bëni, është shumë thjeshtë, shumë lehtë, është në dorën tuaj që thjesht të keni pak vullnet dhe që është okay. Tani s'më mbetet gjë tjetër, vetëm se ta marr dhe ta provoj si ka dal. Dreka është gati, gjithashtu për të pirë, ka marrë edhe ujin detox. Për ju që më ndiqni në Instagram e TikTok, e dini që unë pij çdo ditë ujë detox. Për ju që nuk e dini dhe mbaseni për të parë në këtë video, uji detox është shumë i thjeshtë për t'u përgatitur. Ne do të marrim ujin dhe do ta përzijmë me frutat që ne dëshirojmë. Për shembull, mua më pëlqen portokalli, lulushtrydhet, frutat e pyllit, juve mund t'ju pëlqejë molla. Kështu që do t'i hedhim në një shishe qelçi. Mjafton që ne të përzijmë ujin dhe të futim pra frutat që ne dëshirojmë. Uji detox ka shumë vlera, përveç se na hidraton, ne marrim edhe vlerat që kanë frutat. Kështu që ju që nuk jani shumë frutat, mund të bëni këtë si trik, sepse kështu do shtyheni të pini dhe më shumë ujë edhe të merrni ato vlerat nga frutat që ju nuk i hani. Mjafton të përzieni ujin me frutat, të mbyllni mirë në një shishe dhe t'i lini disa orë në frigorifer. E mira është që ta përgatisim që në mbrëmje dhe ditën tjetër ta nisim ditën me ujin detox, pra që në mëngjes. Meqense unë nuk e kisha përgatitur dot në mbrëmje, e përgatita në mëngjes para se të dilja për ecje dhe tani që është dreka, uji detox është gati dhe me atë rast po pi pak se është shumë vapë sot, është një kohë shumë e ngrohtë edhe po kam shumë etje. Është shumë i mirë, ka shijen e portokallit, ka atë aromën e portokallit. Tani më ngele gjë tjetër vetëm se të provoj peshkun dhe sallatën. Dua t'ju them që unë kam marrë edhe një Facebook për ta shoqëruar peshkun, sepse unë e ha të paktën një Facebook në ditë, kështu që edhe ju mos rrini pa bukë fare, nuk do të thotë që të am shëndetshëm të mos am bukë, ky është një gabim. Edhe buka ka vlerat e saj, kështu që një fetë në ditë mjafton. Nuk duhet që ta teproj me bukën, shumë të am 3, 4, 5 feta, por as të rrim pa ngrënë fare, ky është një gabim shumë i madh që unë si e jona nuk e sugjeroj, pastaj ju e dini vetë. Gjithashtu kam marrë edhe limonin. Limonin unë nuk e përdor kur në mëngjes, për shembull për ujë detox, nuk e përdor sepse bën keq për stomakun që në mëngjes i futim aciditet. Kështu që do ta përdor tani me peshkun, pasi më pëlqen sepse i jep peshkut shumë shije. Unë po vazhdoj të ha drekën, ndërkohë që bashkë të shihemi sërish në darkë. Tani është momenti i darkës, unë do t'ju tregoj se çfarë do të konsumoj për darkë, por si fillim po shtroj një tavolinën. Këtu kemi patëllxan të mbushur me mish, i ka përvjera ime, mbaj njërë shumë të mirë, mezi po presi provoj. Këtu kam lakër të bardhë, këtu kam lakër të kuqe, lakrat kanë shumë vlera ushqimore, kështu që ju sugjeroj që ju t'i konsumoni gjatë javës. Duhet t'a presim shumë imët, mund t'a bëjmë dhe në rende, po mua më pëlqen kështu. Gjithashtu do të grim dhe lakër të kuqe.
Tani do t'i hedhim pak krip, pak piper të zi, edhe erzat bëjnë shumë mirë, pak aceto ose uthull molle, mund t'i hedhni çfarë të doni, unë preferoj aceto, shumë pak, dhe gjithashtu do t'i shtrydhim dhe limon. Dhe pa tjetër, nuk duhet të mungoj dhe vaj i ullirit, i cili duhet jetë bio. Kjo është salata, tani do të përgatisim edhe dallin. Mora pak ujë të ftohtë nga frigoriferi, pasi del dalli shumë i shishëm. Mora dhe kosin. Unë do t'ju këshilloja që të pinit shpesh dall, sepse është një nga pjetë më të shëndetshme. Gjithmonë që të dalë një dalli mirë, duhet të hidhni sa kosë keni shtën, aq edhe ujë, kështu që unë kam shtën 150 ujë dhe 150 kosë. Dhe bëhet 300. Tani thjesht e trazoj mirë. Mund t'i hedhim dhe pak kripë se bëhet shumë i shishëm. Dhe thjesht e trazojmë. Darka është gati, meqense unë drek ëngra peshk edhe një fet buk, tani nuk do ha buk. Mjafton në ditë një fet buk dhe këtë ja u kam thënë gjithmonë. Tani s'më ke lehtë tjetër vetëm se të provoj këta patëllçanët, që duken super super të mirë. I them vjerës time të lumshin duar dhe nëse e doni këtë recet, më lini një koment poshtë dhe herës tjetër do t'i përgatisim në video, kështu që shkoj me komente. Tani të provojmë dallin. Fantastik është dhe i freskët, sepse me ujin e frigoriferit del shumë i mirë. Mund t'i shtoni si pas dëshirës dhe 2-3 copa aku i këtu, sepse del shumë i mirë. Tani edhe salata. Receta e salatës, ajo originalja fare, është që lakrat shtypen me duar, ndërkoj që i bëj me usull dhe me vaj ulliri. Mirë po, unë nuk doja ta bëja këtë gjë, po ja u tregoj edhe kështu kam blera, por edhe ashtu del edhe më e shishme, kështu që nëse doni, mund ta merrni lakrën dhe ta shtypni mirë me duar në momentin që i hidhni, pra të gjithë ingredientët që u tregova, por mua më pëlqen që të ha kështu, kështu që më bëftë mirë. Unë po vazhdoj të ha darkën, është super e shishme. Nëse doni të më bashkoheni, shikoni edhe videot e tjera që do vinë në vijim, sepse do të tregoj receta gatimit të shëndetshëm dhe kështu motivohemi së bashku. Kjo nuk është një dietë, unë nuk jam dietologe, por është thjesht një mënyrë e të jetuari shëndetshëm, pra të ham shëndetshëm dhe pse jo të jemi mirë me organizmin dhe të kemi një trup të bukur. Më ndiqni në videot e radhës, bashkë miru pafshim.